të lutna, sinceritetin më të madh. A e ngjeve, a e thove, qysh ti mbas gjithat i takimit, s'pe logaritmi që ka ndodhën? Atë që e mendu me logikë që kam dyshime. Po qysh me mendumet, me menu mu pas, ko që t'kisha përdor, kur s'kisha po kështë skejna? Kur s'kisha kalcu gjelozi? Se nuk ka dhe gjelozi, është akt i mos respektit tem shke ki pëndaj meje. Atëre ti kështë fritzu muë. Po ti kështë fritzu muë. Unë i bëra durat armikut nëmër një. Edhe këtu bindna me fjallët e Kastros, këtu bindna me fjallët e Krejtëve, se ti më pasë fritzu muë. Po kitë sa kam thonë, po ta thëmë sot.